Naftës e taksive shqetësojnë qytetarët. Inspektoratin në teren dyshon për orkestrim. Pozita kundërshton të rreqjen e trustit pensional, PDK e AK insistojnë, LDK kërkon sqarime shtesë. Publikohet regjistrimi i popullsisë në Maqedoninë e Veriut, rreth 30% e popullsisë janë shqiptarë. Rusia vazhdon sulmet raketore mbi Ukrainë, pavarësisht deklaratave se i ka kufizuar operacionet ushtarake në Ukrainë. Shikues nderuar, mirëmbrëma, për këto dhe informacionet e tjera më gjerësisht në vazhdim të këtij edicioni të lajmeve. Në burë sot nuk ka pasur ngritje të çmimit të derivateve, megjithatë naftetarët kosovarë ngritën çmimet deri në 1.69 cent për litër. Kryetari i shoqatës së naftetarëve arsyetohet se stoqet e derivateve ishin nga çmimet e larta, por Ministria e Industrisë dyshon se pati një orkestrim të naftetarëve për ngritje të çmimit të derivateve. Derisa në bursën ndërkombëtare çmimi i derivateve shënon zbritje, në Kosovë çmimi i naftës ishte ngritur në 1.68 euro për litër. Por sipas Fadil Berianit, nga shoqata e naftëtarëve, stoqet furnizuese ende janë ato me çmime të larta. Ne kemi pasëromje dy ditë rrodhazi nga 80 dollarë në tonë, po pritet të reflekton edhe të ne në Kosovë, sepse stoqet të cilët i kanë importusit, thuhen se shkaku që i kanë marrë me çmim të lartë, atëherë pritet që nesër të reflekton edhe të ne kjo zbritje. Sot ka pas një rritje çmimit, e pash në për pika karburantit, sepse vendimi qeverisë i cili është, ai e imponon ta ketë një marsh të fitimit 6% në për pika karburantit. Qytetarët janë të shqetësuar me këtë ngritje të çmimeve të derivateve. Ngritja e çmimit e ka bërë vetën. Ne gati çdo ditë që vina kësaj dhe po duhet më marr pika edhe më shumë, veç mos më ardh një udhë 3 punë duhet. Vallai sosh mirë, po çfarë po për krejtos nisoj. Çmimi është mjaft i lartë valla. Ka gjë shumë për standardin e Kosovës. Rrugat që marrëm na shumë i lartë. Për çmimet të una shumë, për rrugat që i kemi. Për këtë ngritje të çmimit të naftës ka reaguar edhe Rushdi Kurtishaj nga shoqata e transportuesve. Ai ka shkruar në Facebook se nafta me 1.69 euro e dërgon transportin rrugor në falimentim. Duke parë këtë ngritje dhe ankesat e qytetarëve, inspektorët e Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë kanë dalë në inspektim. Njoftojnë nga kjo ministri. Sipas njoftimit, nga ta dyshojnë se ka orkestrim të rritjes së çmimeve të derivateve. Sipas vendimit të kryetarit të Prishtinës për Parim Rama, çmimorja e re për autotaksit nga 1 euro e 50 cent është bërë në 2 euro, kurse pjesa tjetër mbetet e pandryshuar. Por disa qytetarë thonë se ky vendim po keq përdoret nga kompanitë pasi po detyrohen të paguajnë edhe në kilometra shtesë. Starti o 2 euro, pastaj bëhet deri 2.5 ose 3 më në të mëvon, varësisht jam të shkuar. Barda Mazreku thot se brenda ditës ndodh që dyherë të udhtoj me taksi. Krahas shpenzimeve si studente, ajo thot se edhe ngritja çmimit të taksive ka bërë që të ketë edhe më shumë shpenzime. Do më thonë pak problem se na kena edhe shumë shpenzime tjera, duhet me pagu edhe fakultetin se shumica jena edhe privat, pas taj vjen edhe buk që duhet me hangre, kritos gjanat e tjera edhe menoj që është pak e tepërt. Por disa qytetarë mendojnë ndryshe. Po, pa, ke kanë lue qmimin, po qa me bo. Nafti u hype dhe ata i dore e kanë. Nga shoqata e taksive, thonë se vendimi i komunes është duke u respektuar. Së është e vërtit në kilometrë që kanë marë vendim, thjesht ne e kemi shtrajtu vetëm startin prej 1.5 në 2 euro. Kilometrat nuk e kemi prek, operojmë ashtu si që është ka në regulloria prej vite 2013. Nga administrata tatimore e Kosovës, thonë se një piesë konsideruashme e kompanive janë të fiskalizuar, por që për atë kënë mbetet sfid kompanit pa leje pune. Është një numër shumë i madh i taksistave sidomos në kryeqytet, të cilët punojnë ndoshta edhe pa leje në punës nga komuna, që këtë rast do thotë edhe komuna e ka vështirë të identifikojë sepse nuk kanë simbolet e taksive dhe kjo e vështirëson edhe nga ana operative identifikimin e tyre. Në këtë rast
inspektori më i mirë kishme qenë, do thot, qytetari, ai i cili merr shërbim, ta raportoj rastin. Po ashtu, ATK është duke shikuar mundësit më të mira të shtrirjes së procesit e fiskalizimit në mënyrë që të zgjidhet kjo çështje. Vendimi për shtrejtimin e çmimit është marrë me 11 mars. Pozita është kundër tërheqjes së 30% nga fondi kursimeve pensionale, duke thënë se nuk bën të krijohet në shprehi. Përderisa Partia Demokratike e Kosovës insiston në këtë për shkak se qytetarët kanë nevojë tash pas ngritjes së çmimeve. Nga LDK-ja kanë kërkuar sqarime që nëse ndodh tërheqja, cila do të jenë pasojat. Fondi i kursimeve pensionale të Kosovës Trusti ka arritur të rikuperojë një pjesë të investimeve që posuan humbje në muajin shkurt, për shkak të krizës në tregjet financiare globale si pasojë e pushtimit ushtarak rus të Ukrainës. Në vendet miles ku po flasim nga dita raportimit për sot, nëse 25 mars ishim minus 2.4%, sot jemi minus 2.1%. Kryetari i bordit të Trustit, Rushdi Morina, tha se si institucion janë të gatshëm të realizojnë vendimet që vijnë nga kuvendi, por shtoj se duhet të shqyrtohen mekanizmat të tjerë për të ndihmuar qytetarët në kohë krize. Jemi gatshëm të përmbushin çdo vendim që sjell kuvendi, por ne duhet ta themi se para se të trajtohen temat e tila, është mirë që shfrytëzohen gjithë mekanizmat që i ka shteti në dispozicion për të dalë ndihmë qytetarëve. Armand Muja ka kundërshtuar kërkesën e PDK-s për tërheqjen e 30% të fondeve nga fondi pensional. Ndërkohë kur është tërheqë 10%, kjo pas një kurje ekonomike prej 4% ose 5%. Nuk është situata e një sot, që kiti një rritje rarë e 10%. Ndërsa deputeti Abdulla Hoti ka kërkuar përgjigje nga drejtues të Trustit për pasojat afatgjate që mund të rrjedhin me tërheqjen e kursimeve nga Trusti. Cila do ishte pasoja afatgjata në veçanti nga ky ndryshim? Dhe sa do të ishte nëse mund na jepni një vlerësim të përafërt? Sa do të ishte përqindja që ju mendoni mund të tërheqet pa shkaktuar probleme me planet e juaja investuese? Ne jemi aty që për cilë gjendjen për paga, për vepru, konë për zhvillimeve të cilat të ndodhen e pasere. Realisht do tjetë një vit të sfidus për ne që të parashohen, veçanërështë përse parashikimi është të për i fështirë, kur flasme veçanërështë për ndikimet që po ka aspekti geopolitik në tregje financiare. Raportimi i drejtuesve të Bankës Qendrore në Komision rreth stabilitetit financiar në vend nuk ndodhi sot, për shkak të mungesës së guvernatorit të BÇK-s, Fehmi Mehmeti, që ishte për arsye shëndetësore. Deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, ka thënë se është drejtë e qytetarëve përvetësimi mjeteve të Trustit në kohë krize. Logjika e Trustit është kursim personal nga thyrat e qytetarëve, prandaj ne vlerësojmë se është drejtë qytetare përvetësimi këtyre mjeteve në kohë krize. U bëj thirrje deputetëve që ta mbështesin ligjin që u mundson qytetarëve të tërheqin 30% të shumës së Trustit. Nuk duhet që në gjendje të jashtëzakonshme të sillemi zakonshëm, ka shkruar ai në një postim në Facebook. Sindikatat e sektorëve të ndryshëm i kanë dhënë afat qeverisë vetëm edhe disa ditë që t'i takoi për të gjetur zgjidhje për kërkesat e tyre. Në të kundërtën, përfaqësuesit e tyre thonë se vendi do të përfshihet nga pakënaqësia sociale e përkthyer me greva e protesta. Ndërsa kanë kërkuar që paga minimale të mos jetë 9300 respektivisht 400 euro, ata konsiderojnë se tërheqja e një 30% tjetër nga Trusti është domosdoshme nëse bëhet rimbursimi nga qeveria. Nëse nuk rimbursohen, është shumë e dëmshme për punëtorët. Edhe në këtë farë forme, këta po dojnë me bu nërë me parët e vetat, së cilit. Shtetit duhet me ndihmue punësorit, po me të regu para prakisht nëse të rrhiqen, a duhet të rimbursohen. Rodhën e parë kanë mendoj që kanë bu diskriminim, në momentin kur ju kanë vendosur me ju rëmbesuë vetëm atyune që kanë të rejek 1.000 euro, nëse dikush i ka të rejek 1.700 euro, për 7 euro s'ka mujtë me ju rëmbesuë. Kërkesa jonë për një shtesë për gjithë pjestarët e policisë Kosovës në një 200 euro vlerë, unë e thamë që është edhe modeste edhe shumë arsyeshme. Institucioni vetëm i sigurisë në vend, policia Kosovës,
të gjithë e dinë që është një tur për gjithë ata që për gjitha qeverit edhe kjo, që të themi se nuk kemi sigurim shëndetësor, që aktualisht po përballemi me situatat ndryshme, në bandej zyrtarët policor, bashkë me pjesën e stafit tjetër ndim që kanë përballen gjatë gjdo kohë dhe në gjdo moment, gjatë kryesh dhe tyre zyrtare me rrezikun për jetën. Tash për tash. Ne po nismi nga ne oponentës. Ne kemi bënë një përllogaritje, pa thamë, të podit, po nën pat, dhe në batë në logaritje që i kemi bo, pa shëndetësi, pa transport, pa rekreacion, një logaritje që i kemi bo, që 4 antarët familjes dhëtë me hongër 2 herë veç me nga një borek ditën. Kemi bo një logaritje 50 euro rrymë dhe shpenzimet të tjera, të nëzomë, betorina dhe tjera. Kemi bo një logaritje 30 euro në transport të rrugë dhe kemi bërë një logari që ajo familje i ka 2 në zonës në shkollë, hargjohen 40 euro dhe kjo shumë që i kemi bërë ka dalë 460 euro. Vetëm me këto që ka i kemi bërë. Vetëm sa për me e majtë shpirtin. Unë besoj që shumë shpejt do gjitet ka me dalë një zgjedhje pranueshme për palët. Pra një nuk keni shifër, jo, se sa duhet jetë paga minimale? Ne do insistojmë që paga minimale të jetë e arsyeshme dhe pranueshme për palët dhe sa ma lartë e mundshme. Me gjitha ta, ne nuk dhe sa jemi pjesë e negociata, pjesë e këshirit ekonomiko-social, gjithmonë, do më thonë, duhet jipet mundësia që palët të dakordohen mes veti që mos kemi dështime me tutje. Greva paralajmëruese e infermierëve është mënyra që ky komunitet zgjodhi të përcjellë kërkesa dhe pakënaqësitë që kanë drejt institucioneve. Përpjekjet e tyre për të takuar me ministrin e shëndetësisë nuk u realizuan, ndërkohë që ky i fundit deklarohet se nuk ishte interesim për diskutim. Puna që bëjnë konsiderohet humane, por infermierët thonë se nuk po trajtohen në mënyrë të njëjtë. Lista e pakënaqësive e këtij komuniteti është e gjatë. Ata ankohen se nuk gjetën zgjidhje në përmjet komunikimit dhe si pasoj do të mbajnë grevë paralajmëruese një orëshe. Rritja kujdestarive nga 18 në 36 euro, pagesa vikendeve dhe pagesa orëve shtesë dhe rrezikshmërisë. Kreu i Odës së Infermierëve tha se kanë bërë disa herë kërkesë për takim me ministrin e shëndetësisë lidhur me nevojat e infermierëve. Ne i kemë bërë dy shkresa që ministrit, në mënyrë që shkojmë në mënyrë zyrtare, t'ja dorëzojmë draft ligjin edhe matutje heq. Kjo më thonë që është 5 minuta punë edhe me vazhdu me procedurat e këti draft ligji në thimir të komunitetit tonë. Ndërsa ministri e thotë të kundërtën. Mu nuk më nga thirë kërkush, më thonë ajde mu taku, jëmë taku me gjithë antarë dhe sindikatës edhe kushdo që donë mu taku me mu, mu në dyra e më është të hapën. Cila është zgjidhja që ata kërkojnë? Unë nuk di çka po kërkojnë. Kur flasim me ta, e gjejmë zgjidhjen. Faleminderit. Infermierët kanë paralajmëruar hapat e tjerë sindikal, pasi siç thon ata, janë diskriminuar edhe për shkak të koeficienteve që janë parapar në ligjin e pagave, derisa ngarkohen me punë shtesë. Kreu i qeverisë së Kosovës, Albin Kurti, në një intervistë për prestigjiozën franceze Le Monde, ka folur për shqetësimin e Kosovës sa i përket lidhjeve të forta me Serbisë dhe Rusisë, sidomos pas agresionit të Vladimir Putin ka nisur në Ukrainë. Kurti ka thënë se Beogradi dhe Moska janë të lidhur shumë më fort nga sa e imaginojnë njerëzit, dhe se kjo lidhje tyre është në gjitha fusha duke përmendur Gazpromin, Sputnikun dhe lidhje të inteligjencës ruso-sërbe. Gazpromi zotron 56% të industrisë së naftës në Serbi dhe 51% të kapacitetit të depozitimit të gazit. Në media, agjencia Sputnik drejton operacionit e saj për Ballkanin Perëndimor nga Beogradi dhe mjafton të shikosh titujt e gazetave sërbe për të kuptuar se kush i drejton realisht. Përsa i përket inteligjencës, Rusia mban të ashtu quajturën qendër humanitare në qytetin e Nishit. Ekziston edhe kjo shifër maramense. 151 deputet të kuvendit të Serbisë i përkasin grupit të miqësisë sërboruse. Edhe në Kosovë kemi këto grupet miqësisë parlamentare me vendet ndryshme, por asnjëherë nuk i kalon 12 persona, ka thënë Kurti për Le Monde. Mungesa e korumit në seanca ka bërë që shpesh ato të përmbyllen pa vendimarrje.
për këtë, disa herë në kuvend dhe ka shfaqur pa knarësin kreu i kuvendit Leukon Juca edhe ndaj deputetëve të partisë tij. Në partinë pushtet i pranojnë kritikat dhe thonë se po punojnë që të ketë normalitet në punën e kuvendit, e opozita i akuzon ata se vetëm thirre në fuqinë e numrave, por nuk po arrinë të disiplinojnë deputetët e tyre. Kuorum nuk kemi për të vazhduar, kështu që po them që ta vazhdojmë këtë seancë ditën e ajnte. E të tilla raste si kur kjo e SH-nës janë bërë të shpeshta në kuvendin e Kosovës. Paknaqësinë me këtë situatë ka shprehur shumë herë kryetari Leukon Juca. Nuk ka më kse tolerance për ata që nuk e dinë çka e kanë bërë betimin, për çka kanë bërë betimin dhe për çka janë deputet të Republikës Kosovës. Kritika që po i bën shumicës parlamentare që ka mbi 61 vota në kuvend, shefja i deputetëve të vetëvendosjes i pranon e si mundësi e mirë për të rregulluar situata, thotë se është rregulloria e re e kuvendit. As gjithë mund të arsyetoj mungesën e kuorumit, pra i kthehem bazës që ne duhet maksimalisht të angazhohemi që seancat të jenë suksesshme dhe të gjejmë mekanizmin cili funksionon dhe votimet nuk shtyhen. Opozitarët thonë se është obligimi shumicës parlamentare ta mundsojnë mbarvajtjen e seancave kur vazhdimisht vetëvendosje sipas tyre thirret në fuqinë e numrave. Pesh kemi pas veprime dhe sjellje, si më thonë, të mbështetur në këta numra që janë jo të hishme për kulturën parlamentare, por shqetësuese është që kjo kulturë parlamentare që kanë mbjell dhe po vazhdojnë ta mbjellin nuk po jap rezultat. Tia në pushtet e cila ka është votuar me mbi 67 apo 8 vota, nuk ka rrinë këta deputet të vetë të mbaj të disiplinuar në kuvend për të votuar ligjit dhe iniciativat që i sjellin vetë në kuvend të regon mbi dështimin e kësaj partije, jo të partive në opozitë ose LDK-së. Kjo s'ka të bëjmë me regulore, kjo ka të bëjmë me kulturë politike. Kultura politike e përgjeshme, në bënë me qeni përgjeshëm në kuvend dhe saunës, për rrugën qeverë. Nuk kanë fuqit dhe disiplinimit, por në KDI besojnë se pikërisht mekanizmi sankcionues do të bëj punë për funksionim më të mirë të punës së legjislativit. Do të vë më shumë përgjegjësi mbi deputetët për detyrat që ata i kanë. Dhe mendoj ndoshta do duhej ta shpërsohej më shumë çështja e mekanizmi i sankcionimit. Që të mos ketë mungesa në vendimarrje, në partinë në pushtet thonë se duhet punuar në kryesi që të caktojnë ditë veçanta për shterje të debateve dhe ditë të veçanta për votim. Ministria Drejtësisë Albulena Haxhiu po qëndron në Hagë ku do të takoj ish-krerët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës të cilët janë në procese gjyqësore atje. Për këtë vizitë ka reaguar Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit. Nëpërmjet një komunikate për media, ky Këshill thotë se vizitat e zyrtarëve të Ministrisë së Drejtësisë janë demonstrimi një autoriteti institucional e që në këtë gjykatë ka zero efekte dhe qartazi thuhet se nuk përkon me mandatin që e ka sistemi i drejtësisë në Kosovë. Në dhomat e specializuara në Hagë ka vazhduar procesi gjyqësor ndaj shpjestarit UÇK Sali Mustafa. Dëshmitari i katërt i mbrojtjes Hazir Borovci në dëshminë e tij shpreti bindur për pafajsinë e Mustafës. Borovci vazhdon dëshminë edhe të njëjtën. Ju falenderoj. Hazir Borovci është dëshmitari i katërt i mbrojtjes në procesin gjyqësor ndaj Sali Mustafes, i cili ka dhënë dëshminë e tij. Borovci ka thënë se Sali Mustafen e ka parë në fillim të prillit të vitit 1999 në fshatin Butovc të Prishtinës. Që nga takimi në Butovc, edhe sot e konsideroj edhe kom shok. Për shkak se në lidhte puna e përbashkët për lirinë e vendit, prej se njoh Sali Mustafen, jam shumë i bindur dhe tham me përgjegjësi që Sali Mustafa në fund ka më bindë edhe gjykata dhe kam besim të trupit gjykuës dhe të këtë gjithë ju që ka medal tërsisht i pafajshëm. Gjatë dëshmisë së tij, ndër të tjera, Borovci ka thënë se në UÇK nuk kanë ndikuar dallimet politike apo fetare. Pastërtin të drejtën e ushtrisë qlirimtare e ka dëshmuar edhe 24 marsi NATO, kurse unë personalisht kom bindje që do ndihmoj të drejtën, drejtësinë, do ndihmoj qlirimtarin, shokun, mikun, nuk kërkoj mëshirë, po kërkoj drejtësi dhe jam i bindur që në fund ka me triumfue
drejtësia e drejta e vërteta. Gjatë dëshmisë së tij në Hag, dëshmitari i mbrojtjes ka thënë se ishte pjesë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës përmes njësisë BIA. Hazir Borovci është dëshmitari i katërt i mbrojtjes së Salim Mustafes, i cili po qëndron në paraburgim në Hag, ndërsa në deklaratën e tij para trupit gjykuës është deklaruar i pafajshëm. Gjykata Supreme ka vërtetuar dënimin prej 12 vjetësh burgim ndaj një personi të komunitetit sërb për krime lufte kundër popullatës civile. Në seancën e mbajtur me 15 shkur 2022, gjykata refuzoi si të pabazuar kërkesën për mbrojtje të ligjshmërisë të dënuarit të paraqitur kundër akt gjykimit të gjykatës themelore në Prishtinë dhe akt gjykimit të gjykatës apelit. Ai është shpallur fajtor se në bashkëkryerje ka kryer veprën penale krime të luftës. E në Opterush, Retin, Traovecit janë përkujtuar 50 martirës shqiptarë të cilët u vranë e ma pasu masakruan nga ushtëria e policia sërbe. Familjarët vazhdojnë të kërkojnë drejtësi edhe 23 vjetë pas luftës. Naim Spahiu nga Opterusha e Rahovecit ende nuk i ka të mbyllura plagët e luftës. Në mesin e 33 të rënëve nga ky fshat, 8 prej tyre janë familjarët e tij. Edhe pse kanë kaluar 23 vjet, dhimbja për ta veçsa shtuar, thot Naimi, sepse ekzekutuesit nuk janë dëshkuar kurrë. A ditë e kopshme, ditë lufte, këmë bagjen me 8-4 familjes, me bashkëshorte, 2 reja, 2 nipa e 2 mbesa. Më thonë, gjithsej, të pushirë, dhe më thonë, që janë ata të gjithë të varosin këtu. Edhe në Reti, po ashtu janë përkujtuar 23 të rënët e këti fshati. Pas bombardin 26 marsi, ku ne kanë hinë forcat policore, ushtarake, dhe të i kanë përshinë, të pambrojtë e kështu. I kanë do atjene, i kanë fut me një shtalë aty, dhe i kanë djegë ata. I kanë, do të përveç pushtatimit, i kanë djegë. Në 23 vjetorin e rënjes së dëshmorëve dhe martirëve të Lirisë, në Opterush dhe Reti homazhe nderime kanë bërë edhe zyrtarët komunal të Rahovecit. Kërkesa jonë dhe thirrja jonë për drejtësi është e fuqishme, është zënë arsyes fort dhe për këtë krim e për këto masakra, Serbia meriton ndëshkimin për shkak se akoma as nuk është distancuar, as nuk ka kërkuar falje, madje fatkeqësisht vazhdon të fuqizoj përpjekjet edhe tendencat për të muhuar krimin. Në masakrat e fund marsit 99 në fshatrat e Rahovecit, ku vetëm nga Opterusha dhe Retia u ekzekutuan barbarisht mbi 50 shqiptar, kishte edhe fëmi të moshës 2 vjeçare. Gjykata themelore në Prishtinë ka hedhur poshtë aktakuzën e prokurorisë themelore dhe ka pushuar procedurën penale ndaj shkryministrit Ramush Haradinaj dhe 7 akuzuarve të tjerë. Recep Selimi, Lah Ibrahimaj, Zafir Berisha, Shqipe Pantina, Time Kadria, Daut Haradinaj dhe Visari Meri. Ata akuzoheshin se në nëntor të vitit 2015 penguan zyrtaret policorë në arrestimin tani kryeministrit Kosovës Albin Kurti. Në akvendimin e shkallës së parë, thuhet se në këtë çështje ka arritur parashkrimi absolut i ndjekjes penale. 2000 gra e 500 burra kanë përjetuar dhunë në familje. Kështu ka deklaruar zëvendës Ministri i Drejtësisë Nita Shala në Komisionin Parlamentar për të Drejtat e Njeriut. Ajo tha se kanë hartuar një strategji në cilën janë paraparë 140 aktivitete për të luftuar këtë fenomen. Zëvendës Ministri i Drejtësisë Nita Shala ka deklaruar se janë 2000 raste të dhunës kundër grave dhe 500 raste të tjera të raportuara kundër burrave. Strategjia është miratuar në qeveri në fund të muajit januar të këtij viti. Me njëherë pas miratimit të strategjisë në qeveri, në zyrën time kam dërmuar hapa përsa i takon identifikimit në një tabel të veçantë të gjithë institucioneve përgjegjëse të cilat janë bartëse të aktiviteteve të parashikuara në strategji. Eliza Hoxha nga PDK-ja ka kërkuar që të hartojnë politika për mundësi banimi të grave ose pagesa më të ulta të tatimit. Mundësia e strehimit është domosdoshme. Në tonë mund të fuqizojmë një grua të jaqim një vend pune, por nëse nuk ka strehim adekuat, a i nuk mund të qëndrojnë strehimore për shkak të vëmetit, sepse ligje është deri në 6 muaj. Prandaj, besoj që këto politika duhet të harmonizoni me Ministrinë e Mjedisit,
dhe me skemat e banimit. Në Komisionin për të drejtat e njeriut, ka raportuar edhe Ministre e Arsimit Arbriena Gavsi, e cila tha se gjatë periudhës 2021-2022 janë raportuar 20 raste të dhunës në shkolla, ndërsa sfit për këtë institucion është numri i vogël i inspektorëve. Vetëm 28 inspektorë në nivel vend, është tepër pak, ne kemi bërë kërkesën për rritje, tashmë janë aprovuar kërkesa për 83 inspektorë. Konkursi ka qeni hapur, ka përfundu faza pare konkursit të brendshëm që përcakton legislacionin në fuqi. Nagavsi tha se janë në finalizim të grupit punues në mënyrë që t'i harmonizojnë veprimet për të ofruar ambient të sigurt për nxënësit në shkolla. Pikërisht për dhunën e familje, Prokuroria Themelore në Gjakov ka kërkuar caktimin e masës së paraburgimit nga gjykata kompetente në Gjakov ndaj një të pandehuri për shkak të dyshimit të bazuar se ka kryer veprën penale lëndim i lehtë trupor. Prokurori i rastit ndaj të pandehurit ka kërkuar masën e paraburgimit në afat prej 30 ditësh. Shkojmë tani në Shkup, statistikat e publikuara sot nga enti statistikave në Maqedoninë e Veriut tregojnë se 29.52% e banorve në këtë shtet janë shqiptarë, ndërsa 54.21% janë maqedonas. Sipas rezultateve të fundit, Maqedonia e Veriut numëron 2.097.319 banorë, prej të cilve 1.836.000 janë rezidentë. Enti shtetror i statistikave në Maqedoninë e Veriut shpalli sot rezultatet e regjistrimit të popullsisë, anëvistrive dhe ekonomive familjare. Në bazë të këtyre rezultateve, ky vend numëron 2.097.319 banorë, prej të cilëve 1.836.000 janë rezident. Nga numri i përgjithshëm i qytetarëve të regjistruar, 54.21% janë maqedonas, kurse 29.52% janë shqiptarë, ndërsa minoritetet janë në përqindje më të vogël. Banor rezident janë 58.24% maqedonas dhe 24.3% shqiptarë. Sipas të dhënave të shpallura nga enti i statistikave, 26.14% e të regjistruarve janë ortodoks, 32.17% musliman dhe 0.37% katolik. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti përmes një postimi në Facebook ka shkruar se pas 20 viteve vendi ka një pasqyrë më të qartë sa i përket numrit të popullsisë. Ahmeti përgëzoi të gjitha institucionet që ndihmuan në procesin e regjistrimit, kurse nga Aleanca për Shqiptarët thonë se kanë rezerva në besueshmërinë e procesit të regjistrimit. Këto dy pika ngrisin dilema të shumta rreth asaj se si është bërë regjistrimi këtyre personave. A janë përfshirë të gjitha qytetarët, apo a ka pasur seleksionime? Nuk mund të cilësohet si besueshëm një regjistrim, ku rreth 8.5% të popullatës së përgjithshme dhe asaj rezidente, nuk i dihet përkatësia kombëtare. Jo i besueshëm është edhe numri prej 12% të qytetarëve në mërgat, ndërsa shumë organizata si Banka Botërore dhe Eurostati vazhdimisht kanë thënë se së paku rreth 30% të qytetarëve të Maqedonisë së Veriut e kanë braktisur vendin në dekadat e fundit. Procesi regjistrimit në Maqedoninë e Veriut është realizuar nga 5 deri më 30 shtator të vitit të kaluar. Imazhe dhe përjetime nga arena e luftës që ka alarmuar botën. Bëja të përjashtëm të imponet. Në RTK. Pavarësisht deklaratave të djeshme për kufizimin e operacioneve ushtarake në disa pjesë të Ukrainës, ushtria ruse ka vazhduar me sulme raketore dhe artillerike në shumicën e vendit, përderisa OKB-ja tha se numri i refugjatëve ukrainas në Evropë ka tej kaluar 4 milion. Autoritetet ukrainase dhe mediumet e ndryshme botërore raportojnë se për kundërzotimeve të djeshme për kufizimin operacioneve ushtarake në pjesën më të madhe të Ukrainës, forcat ruse kanë vazhduar me sulme artillerike dhe raketore kundër qyteteve dhe pozitave ushtarake.
Autoritetet ukrainase madje than se sulmet ruse ndaj qyteteve, siç janë Kievi, Chernivi apo Dnipro, jo vetëm se nuk kanë ndaluar, por janë intensifikuar edhe më shumë dhe shtuan se deklaratat e Moskës për kufizimin e operacioneve janë fars. Njoftimet ukrainase përputhen me paralajmërimet e inteligjencës amerikane, e cila tha se në vend që të tërhiqen, forcat ruse përreth Kievit janë duke i përforcuar pozitat e tyre. Njëkohësisht, nga Ukraina lindore, është bërë e ditur se gati të gjitha qytetet në Donbas, përfshirë Mariupolin, gjatë ditës së sotme kanë qenë ca kisulmeve më intenzive që nga fillimi i luftës. Sipas njoftimeve, forcat ruse në Mariupol sulmuan edhe një spital i cili është i shenuar me një kryq të kuq, duke rritur kështu edhe mëtej listën e sulmeve ndaj objekteve mjekësore, të cilat po hetohen si krime eventuale të luftës. Ndërkohë, Kombet e Bashkuara kanë thënë se numri i refugjatëve ukrainas, të cilët kanë arritur në vendet evropiane, ka të kaluar 4 milion, së paku 2.4 milion prej të cilëve janë në territorin e Polonisë. OKB shtoi edhe se më shumë se gjysmë e refugjatëve ukrainas janë fëmijë, të cilët tani rrezikohen edhe nga rrjetet e trafikimit që po tentojnë të përfitojnë nga tragjedia ukrainase. Kombet e Bashkuara thanë edhe se besohet se për rreth 11 milion ukrainas të tjerë janë zhvendosur brenda shtetit, duke shtuar se kjo nënkupton se parafërsisht 1/3 e popullatës së Ukrainës është detyruar të largohet nga shtëpitë e tyre për vetëm një muaj të luftimeve. Të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar me të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion qendror të lajmeve. Ju falenderoj vëmendje, miropafshim.